Një punonjës i gardës së Republikës është arrestuar për ambajtje pa leje. Bëhet fjalë për 32-vjeçarin Kristian Gjini. Ai u ndalua në orët e vona të mbrëmjes së kaluar, si i dyshuar për veprën penale prodhimi dhe mbajtja pa leje armëve luftarake dhe municionit, njoftoi agjencia e mbikëqyrjes policore këtë të mërkur. Arrestimi i gardistit erdhi pas një kontrolli të kryer nga policia në automjetin e tij. Atij u gjet një pistolet që e kishte pa leje. Po ashtu, gjatë kontrollit u gjetën edhe sekuestruan dy aparate telefonike. Hetimet po vijojnë dhe materialet procedurale u referuan në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranë. Sqaroi agjencia e mbikëqyrjes policore, ndërkaq drejtori i përgjithshëm i gardës së Republikës ka firmosur përjashtimin 32-vjeçarit nga radhët e gardës.